Jemi rikthyer së bashku, ne do të mirëpresim në këtë moment në studio një këngëtare që ka filluar muzikën edhe artin që në moshën 14 vjeçare kur merrte pjesë në koncertet edhe në gëzimet e saj familjare. Tanimë ka gati 20 vite që vijon të ndjek pasionin e saj që e ka kthyer edhe në punë, edhe në profesion. Ka ardhur me projektin më të fundit vetëm pak ditë më përpara të titulluar Do ta marr kalanë nga brenda. Ajo është Blerina Dibra dhe unë mirëpres më njëherë në studio. Blerin. Përshëndetje. Përshëndetje. Do ta marr kalanë nga brenda. Po, kështu. Pse u titullua pikërisht? Të them të drejtën, me që un jam nga Hasi, edhe gjua jon është kur dikujt i merr zemrën, i themi ta kam marr kalanë nga brenda. Kështu që kjo këngë dedikohet për një vajzë dhe një qunë të cilët janë të dashuruar me njëri tjetrin dhe që vajza i thot ati ta ka marrë kalanë nga brenda. Okay. Këngët me në fokus dashurinë dhe marrëdhënien mes partnerëve duket se marrin gjithmonë vëmendje. Po sepse gjithmonë ajo për të cilën gjithmonë është kënduar është dashuria, sepse jo vetëm dashuria mes një çifti, por dhe dashuria mes njerëzve duhet jetë gjithmonë e pranishme, që të jemi më të mirë dhe që gjithçka të funksionojë perfekt. Si duhet. Dashuria është numër 1 që të kemi me njëri tjetrin. Lena, e ke nisur në moshën 14 vjeçare muzikën apo më hershëm akoma kur kujton fëmirin? Të them të drejtën që e vogël, kam qenë një fëmijë shumë çapkë ndryshe nga sot sepse jam zbutur një çik. Po kam filluar që në kopësht, kemi bërë ato organizimet fëminore që ishin, vazhduam pastaj edhe në fillore, ndërsa si punë, do më thonë që kam vazhduar të punoj dhe të këndoj në dasma dhe gëzime familjare që 14 vjeqe. Që 14 vjeqe ke filluar të këndosh në dasma dhe gëzime familjare? Dhe po mbushen si vjet bën 21 vite. 21 vite. Me këngën më të fundit do ta marr kalanë nga brenda, kështu që ju ftoj më një herë të ndjekim një pjesë të këngës edhe të rikthehemi pas në këngën tonë bisedës për të njohur më tepër me projektet në vazhdim. Mund t'ulemi e dashur. Kënga e Blerinas, që është pikërisht do ta marr kalanë nga brenda, në historinë e një çifti të dashuruar ku vajza i thot djalit që ta ka marr zemrën e kështu ta ka marr kalanë, po më thoje. Një shprehje që përdoret shumë shpesh, e dëgjojmë në bisedat tona. Kjo këngë, me të thënë drejtën, ka kohë që është punuar, por kemi pritur kohën kur kemi më shumë lule, ku ka më shumë gjallëri natyra që të realizojmë si videoklip. Dhe kënga është shkruar nga, do më thënë teksti është shkruar nga Isa Breçani, i cili është në Amerikë dhe shkruan shumë tekste. Dhe kompozuar nga Besnik Zikolli, është një këngë që i përshtatet zonës nga unë vi, edhe besoj edhe shpresoj që të pritet mirë nga... Ka vetëm pak ditë që është publikuar, Blerin. Ka 2-3 ditë. 2-3 ditë që është publikuar. 21 vite në tregun e muzikës popullore në Shqipëri. Si kanë qënë për ty këto 2 dekada? Them drejtën... Fillimi nuk është i lehtë për askënd. Fillimet kanë qenë të vështira. Ishin të vështira për shumë arsye, por gjithmonë e kam ndier veten të vlerësuar, gjithmonë e kam ndier veten të dashuruar nga njerëzit, sepse e kam nis aty ku unë kam lindur, edhe të gjithë më njihnin, edhe në fillimet e mia më shumë se sa më donin si këngëtare, më afronin që unë të merja veten. Edhe kjo është ajo për të cilën unë i falenderoj shumë hasjanët. Sepse jo vetëm atëherë, por edhe sot, unë kam nisë karrierën aty, edhe sot ata më vlerësojnë edhe më respektojnë edhe jam pjesë e gëzimeve tyre. Ftoj publikun më njëherë të ndjekim një kolazh me disa nga këngët e tua. Jemi rikthyer në studio pas kësaj ndërprerje publicitare, ndërsa këngët e muzikës popullore hyn më njëherë mendoj në zemrën e publikut, mbase sidomos në një sezon veror ku eventet edhe ceremonit i kemi përpara, kështu që nevojë për gjallëri kemi. Po patjetër, edhe kjo është edhe arsyeja sepse unë kam vendosur që ta publikoj në këtë kohë, sepse po bëhemi gati për një sezon të ngjeshur dasmash e gëzimesh, sepse vera ashtu siç është e gjallë,
si stin, ashtu ka edhe jetën shumë të gjallëruar, jeta shumë e gjallëruar gjatë stinës së verës, kështu që... Duke dashur të rikthehemi në fillim të bisedës, le ta themi kështu, po më thoi që në moshën 14 vjeçare ke filluar të këndosh në për evente familjare dhe gëzime, tani hershëm të marrësh vëmendje dhe të mbash një peshë të madhe, apo jo? Të them të drejtën, unë kam qenë një fëmijë që jam rritur me dy prindër shumë të mrekullueshëm dhe në unë jam nga Hasi dhe në zonën time, në kohën kur unë kam dalë që të këndoj, femrat s'para dingin shumë që të këndonin e dasma. Në momentin kur më ka ardhur oferta që të vazhdoj të punoj në dasma, unë isha shumë e vogël. Dhe kur unë kam shkuar për herë të parë në dasëm, gjithmonë shikoja ato gratë kur bëheshin bashkë, mendoja që ato po flisin për mua, se duke qenë një vend i vogël, me mentalitet jo shumë të hapur, me mentalitet të mbyllur, mendoja edhe nga mosha që isha shumë e vogël, mendoja që gjithë po flisin për mua, por unë besoj që ai ka qenë vendimi më i mirë e më i duhur, jo i marrë vetëm nga unë, sepse unë kam qenë e vogël që të marrë atë vendim, po edhe një shtys nga prindrit e mi, të cilët, pavarësisht që babi im si jeton sot, unë ja dedikoj gjithçka kam arritur, po ja dedikoj gjithçka prindërve të mi që më futën në këtë rrugë. Të kanë nxitur realisht, ka qenë një shtys prej atyre. Shumë e madhe, pa ta unë sot nuk do t'isha këtu. Shikonin dëshirën tënde për muzikë, shikonin delin tuaj artistik mbase nga vinte? Të them drejtën, në gëzimet familjare që ishim në shtëpinë tonë, gjithmonë kam pasur shumë turp që të ndoja. Kishe turp, ndroje? Ndërsa në ambient të jashtë familjes, isha më e lirshme. Dhe ky ishte edhe diçka që prindit e mi e kishin vënë re dhe mendonin që unë do të eci për para. Sepse nëse dikush ndihet në siklet para prindërve të vetë, po në një publik jo, besoj që ky është edhe qelsi i suksesit çdo artisti, që të jesh sa më i lirshëm për para publikut, për para atyre që të duan. Si ishte për ty, për shembull, në moshën 14 vjeçare, të këndoje në një event të madh, le të themi, në një dasëm ke kënduar? Po, në dasëm. Dhe sa të desh të përgatiteshe për të pasur një listë mirë me këngë, se si të mbaje gjatë? Po, të them të drejtën, në kohën kur kam vazhduar unë, nuk është se isha, domethënë, vetëm unë dhe të mbaja një dasëm komplet nga fillimi deri në fund. Edhe duke qenë se unë e kisha me shumë dëshirë dhe pasion këtë punë, edhe këngët i kisha mësuar pak a shumë, sepse 14 vjeç nuk është se je e madhe, por që të mësosh këngë dhe të kesh një dëshirë nga brenda, është mosh, besoj që ti je në gjendje të mësosh shumë. Cila ka qenë një ndër këngët më të para që ke mësuar edhe që kisha gjithmonë dëshirë për ta kënduar? Po, janë ato këngët tona të veriut, këngët o më je vogel, e vogel, o. Nuk e di, janë këngët e veriut janë shumë atmosferike, dhe më thonë japin shumë atmosferë. Pra ndaj edhe... Janë shumë dinamike, duham e ngrejnë me ndojë salën në këmë, pa diskutim. Jo vetëm të veriut, të gjitha zonave, po me që ne jemi neve sigur... Qasim për zonën të uaj. A i këndonë për një loje dhe këngët e trevave të tjera e të Shqipëris? Apo ke një loj të rejë Shqipëri? Të them të drejtën, unë më pëlqenë shumë muzika Shqipëris mesme. Shqipëria mesme? Shqipëria mesme pëlqenë shumë. Pavarësisht, du me thonë që unë andoj nga veriu, por që dëgjoj gjithmonë edhe dëgjoj shpesh këngë të Shqipërisë mesme, më pëlqen shumë. Pjesa më e madhe edhe këtë sezon veror, më shumë nga veriu, do të dëgjojmë? Të them drejtën, e kemi zyru a i tje, por atje, në Has. Në Has? Në Has është shumica. Shumica e dasmave në këtë sezon janë në Has. Por që kemi vazhduar edhe në Maqedoni, në Kosovë, kemi shumë. Por në Has është shumica e... Një ndër këngët më ritmike, ose më të dashura, më të preferuara nga hasjanët, cila është? Unë kam bërë një këngë para 4 viteve, këngë për Hasin. Ne hasjanët janë ikë shumë në gurbet, ka shumë vite, dhe sidomos në Angli. Dhe unë vendosa që cilë një këngë për hasjanët, këngën Hasi jonë. Dhe ajo këngë, që momentin që është publikuar edhe derim sot, jo vetëm kërë jam mund që e këndoj live,
por dhe kur çdo fest apo në çfarë do numri të vogël që të jetë, ajo këngë është pjesë e dasmave dhe eksimeve tyre. Edhe unë ndjehem shumë krenare që kënga ime ka arritë të hynë zemrat e tyre. Ndjen krenari sot? Pa tjetër. Okej. Sa këngë gati numrohen në repertorin të Blerina? Të them të drejtën, nuk është se kam filluar që herë që të publikoj këngë në YouTube. Kam filluar këto 6-7 vitet e fundit të publikoj këngë. Por kam publikuar goxha. Në fillimet e mia, domethënë vitin e parë, kam publikuar vetëm një këngë. Pastaj vitet në vazhdim fillova të rris numrin e publikimeve të këngëve dhe tek 25-30 këngë. Gati 30 këngë. 30 këngë. Çfarë duhet ketë një këngë që të marrë zemrën tënde më një herë dhe të bëhet e dashur për ty që ti futesh me kokë pastaj projektit? Po tani varet se çfarë kërkoj, sepse me thënë drejtën, unë nuk është që kam ndenjë në një linjë. Kam kënduar edhe balada, kam kënduar edhe këngë ritmike. Rëndësishme është që të ketë një tekst të bukur, edhe mënyra se si ndërtohet kënga. Mënyra se si ndërtohet kënga. Kur thua që nuk kam qëndruar vetëm në një rrymë ose në një zhanër, por ke provuar dhe baladat, ku të flas shpirti më tepër? Te muzika popullore. Te muzika popullore. Pa tjetër, te muzika popullore. Okej. Ndërkash, je, përveç se këngëtare dhe angazhuar në profesionin tëndë, je pashtu e angazhuar edhe në familjen tëndë, si bashorte, si nën, dhe me bashortin tuaj, ndani pëthuajset njëtin profesion. A i ka bërë më të letë kjo, apo deri diku ka shtuar edhe presionin e punës, edhe ndoj njëre dhe tensionet në marrëdhënie që vinë për i punës? Unë them drejtën, jam e shumë fatë që ndajt një të në punë me bashortin. Edhe e kam thënë edhe e them vazhdimisht që ai ka qënë një shtysë shumë e madhe në profesionin tim. Pavarësisht që ndajt një të në punë, kemi një komunikim të mrekullueshëm me njëri tjetrin. Pikërisht është kjo punë që ne na ka bashkuar më shumë me njëri tjetrin. Edhe nuk di, unë nuk kam fjalë për ta përshkruar gjithë atë dashuri edhe mbështetje që ai më jep mua gjatë gjithë këtyre viteve. Edhe jam shumë krenare dhe shumë e lumtur që ndaj 13 vite martesë. 13 vite martesë, si jeni njohur konkretisht? Ne jemi një vend i vogël edhe nuk është se njohjet atje janë të vrollshme. Ne jemi parë në disa dasma, në disa hengje dhe fillon ato shkëndijat e para. Pastaj jemi fejuar me mbleseri. Jemi fejuar, kemi bërë 7 muaj fejes, derisa... Kur thua jemi fejuar me mbleseri, se ju vet jeni njohur, vet jeni parë. E ke parasysh, do me thonë, ne kishim krijuar ato shkëndijat tona, po që nuk kishim krijuar një lidhje me njëri tjetërin. Jo, deshën ca familjarë që të komunikonin me njëri tjetërin. Edhe në momentin që ne jemi fejuar, kemi bërë 7 muaj fejes dhe pasaj jemi martuar. Dhe nga kjo martes kemi 2 ëngjuj të mrekullueshëm, edhe që pa ta nuk e di nëse jeta do të kishte kuptim, sa i Blertin edhe Aurelin. Dy dashurit më të mdaja të mijat. Ok, do të më flasësh edhe për fëmijët. Dua të di, a ke kënduar në dasmën të ndë e Blerin? Do të regoj drejt, nuk kam kënduar në dasmën të ndë. More pushima të ditë. More pushima të ditë. Ka shiojë si nusa. Ndije shanë si kletë. Unë të thashë që gjithmonë para familjarëve të mi ndije më shumë si kletë se sa para të tjerëve. Dasmën ku e keni bërë? Dasmën e kemi bërë në hasë. Në hasë? Po. Të rego pak për organizimet e dasmave në hasë. Dasmat në hasë janë shumë të bukura, të vrullshme, kanë, nuk e di, ndoshta edhe nga që janë prej hasi, po më duket sikur dasma që bën hasë bën asë një vend tjetër. Bën asë një vend tjetër. Qëpar ka disa gjëre tradicionale, në base që nuk mungojnë asë njerë në eventet në hasë? Hasjanët kanë një gjë. Ata... duke për vetëm zona e asit nuk është se kanë radha në vale. Tjesht është nëse shkon dasëm has, valja parë është valja e familjes, valja dytë është e dajve, pastaj të gjithë
hymë në vale. Okay. Sepse në Shqipëri është kjo që ndikohet shumë, do me thënë, dasmat janë me radha. Në Kosovë, po ashtu janë si shtek ne, do me thënë që e ke aheng nga fillimi deri në fund, po dasmat e hasit nuk e di. Kanë një gjë, më të në cënë në tua. Po. Okay. Po, më tregoj pak për njën me bashkëshortin edhe për 13 vite e martesë që keni me njëri tjetrin. Sa shpesh e merë një punën në shtëpi, për shumbull, të gjithë problematikat ose projektet e profesionit tuaj, i merë një me vete dhe në shtëpi për gjithësisht, apo i lini jashtë derës? Po, do, ato do të merën, sepse është një punë që nuk është me orar fix. Së është që do të ngrihemi në orën 7 mjesit, do vemi në punë, në orën 3 do kthehemi edhe do vazhdojmë. Kjo është një punë që është jo me orar fix. Kështu që në momentin që nisemi për ndasëm, kemi atë komunikimin se çfarë do të bëjmë dhe si do të shkojë, sepse është stres në vete. Në momentin që kthehemi nga dasma, do të bëjmë edhe një herë të shohim se si shkoi e gjitha, se nëse diku gabuam apo nëse kjo është shumë mirë dhe duhet veprojmë kështu edhe herën tjetër. Pavarësisht që do të diskutohet. Do diskutohet e gjitha. Kur erdhi në jetë fëmija i parë? Fëmija i parë ka ardhur në jetë para 12 vitesh, sepse djali ma sa i blerti bën 12 vite në nëntorë. Sa i blert? Është bashkim emrash, sa i mirë dhe Blerina, sa i blert. Okej, okay, shumë e bukur. Nuk e di, sepse të gjitha në natën është një emocion i papërshkrueshëm. Por për mua vërtet në datën 19 nëntor ka filluar tamam jeta. Një emocion i papërshkrueshëm. Okej, okay, ndërsa më pas u bëre nën sërish për pas një viti e 7 muaj, që i kemë shumë pak diferencë. Shumë pak diferencë, një vit e 7 muaj vjen në jetë. Dy djem si drita. Djali i dytë. Që quhet? Aureli. Aurel. Të cilit ja ka vendosur emrin baba im i ndjerë. Edhe ky është më çapkën se sa i madhe, si tip, por që pa njëri tjetrin këta të dy s'mund të qëndrojnë fare. Nuk mund të qëndrojnë fare. Ka një marrëdhënie më shumë, duket se duhen me njëri tjetrin edhe shkojnë mirë, apo mes dy djemve ndodhin dhe ato konfliktet e vogla. Ka raste që kanë zënka, po gjumin e duan bashk patjetër. E duan me patjetër me njëri tjetrin. E duan bashk. Nëse vendosit të ndaj një ditë, në mbrëmje kur ata bëhen bashk, për qafimin e tyre janë më përmalluar se kurrë. Po. Si ka qenë për ty të jesh nën me dy djemve dhe sidomos në një diferencë kaq të vogël? Mendoj kanë qenë vite impenjative vitet e para. Të them të drejtën, fillimet kanë qenë shumë të vështira, por unë për gjithçka i detyroj mamit tim, e cila ka qenë bashkulltare me mua si nën, sepse unë nuk e kam ndërprer punën, pavarësisht lindjes fëmijëve, kam vazhduar punën. Edhe është mami im e cila ka sakrifikuar edhe më ka ndihmuar, pavarësisht që unë ka qenë e domosdoshme të jem me ta, gjithçka që kam pas për të bërë unë e ka kryer me shumë sukses mami im, edhe e falenderoj publikisht sot, edhe ja dedikoj gjithçka, sepse ajo më ka ndihmuar në gjën më të rëndësishme në këtë botë, në mirëritjen e fëmijëve të mi. E ku ka më mirë. E nënat shqiptare kështu janë, në fakt, janë gati vetë flijuese. Të gjithë themi që nënat janë heroina, por mami im ka sakrifikuar shumë, sepse ajo nuk është se ka pasur vetëm fëmijët e mi. Ne jemi shoqër Zotit, jemi tre vëllezër, tre motra nga familja ime, dhe ata e kanë fëmijët e tyre. Edhe një gjyshe me plot fëmi ku të jep të ndimën së pari, e? Po, po, por mua asë njerë nuk ma ka këtyrë shpinë. Sa mirë. Mirë, dy djemët, sa i blertë edhe Aurela, po jo? Po. Që të kanë marë zemrën edhe që ti flet me kaq shumë emocione dhe me kaq shumë dashuri për to pa diskutim, ka një surprizë për ty, sa të që të ftoj të ndikësh me njerë për ty, pa tjetër. Mami, ne të duam shumë, ti e gjithka për ne. Ti e syve që ne jetojmë, të duam në pafundësi. Të duam, mami. Oh, e
kemi emocionuar, Blerinën. Sa e bukur të shohësh nga dy djemë të vegjel, që flasin ashtu ti arsyeja që ne jetojmë, po kjo është një fjali shumë e madhe. Po, në momentet kur unë jam shumë e lodhur dhe kthehem nga dasmat, këta kanë një përkushtim shumë të madhë. Ndaj meje. Nuk e kanë ndaj babit vetë, sepse ne të dy jemi bashkë, nuk e kanë ndaj babit vetë, si që kam unë, kështu që nga njerë mirë më thotë, më duhet një vajzë që të përkujdeset për musë, që përkujdesen këta për ty, po të them të drejten, është më duke që ndron ajo që djemët janë më shumë për mamat. Ashtu, a? Po mirë. Ma keni emocionuar te për me këtë, nuk e prisja. Dhe e kanë vërdjem, dhe kanë vërdjem të tu këta. Gjithë emocionin e vërdjem. Ju puq, mami. Blerina, a do të kështë dëshirë të kështë edhe një fëmijë të tretë, a e keme nduar ndë njerë për një zgjerim? Me thënë drejtën, unë do të kisha shumë dëshirë që të kisha edhe një fëmijë tretë, por më keni emocionuar te, por... Ky zanati jonë është pak problematik, sepse në momentin kur ti duesh një bebi nuk je. Ky nuk është ti e ditën, natën, ke lëvizje jashtë vendit, që ndoshta do duhet 2-3 ditë, mos jesh fare me fëmin tanë. Edhe, sidomos tani që janë shtuar edhe më shumë punët, sepse në kohën kur unë kam lindë 2 djemtë, nuk është që kam pas, do me thonë, edhe shumë ngarkesë. Kam qëndruar, kam pas kohë që qëndroj me fëmijët, kurse tashi që jam më e ngarkuar, më duket sikur bëj krim sjell një fëmijë jetë dhe mos i qëndroj pranë. Mos të kesh kohën fizike me ta. Ka shumë motive le të themi nga zona juaj për cilën flisni gjithmonë me shumë dëshirë, edhe duket se e keni edhe frymëzim, me sa kuptoj apo jo. Po patjetër që e kam frymëzim, përderisa un hapat e para i nisa aty dhe me atë muzikë, patjetër që është frymëzim. Do të vinë këngët e tjera a Blerinë në vazhdim, a e duke punuar për një projekt tjetër? Pa tjetër që do të vinë dhe do të vinë shumë këngë, nuk do të them se qëfar këngë është, por që mbi 10 këngë. Mbi 10 këngë? Pa. Okej. A e po e trashgon këtë delin artistit edhe të këtë vëgjlit e tu? Fëmijët e mi, gjali masë a i Blerinë është... shumë futet tek gjërat artistike. Ajo është në shkollë muzike, në Gjakov, në shkollën Prej Gjakova, vazhdojnë, do me thënë, shkollën atje, ka dorë edhe për pikturë, kështu që të shofim se ku do e gjej vetën aji, sepse nuk është që unë duat jo e imponoj, thjeshtë varë tek dëshirat e tyre. Tek dëshirat e tyre dhe ku ka më mirë, në fund të ditës të bëjnë atë që duan edhe atë që kanë pasion dhe dëshirë. Blerinë, ti do të vish me projekte të reja, duke ti do të kesh një sezon të ngërkuar me shumë punë, të uroj vetëm suksesa, edhe sa më shumë bërësi në vazhdim, kënaqësi që të kisha në studio. Shumë falënderit, suksese edhe juve, edhe falënderit shumë. Kënaqësia e jonë. Ne ndërkaq përshëndetemi me publikun, duke ju falënderuar që na keni ndjekur, duke ju uruar një fundjavë sa më të bukur dhe sa më të mbarë të gjithëve, bashkë ritakohemi të hënën në orën 18. Miropafshim, që jemi shpejt.